Naim Frashëri, Historia e Skënderbeut, Kënga e katërt. Gjoni dërgoi shumë herë njerëz në Adrianopojë. Kërkoi djemtë mbreti mjerë se kishte mall e nevojë. Po sulltani i përgjigjej sot e nesër pas zakonit, natë e ditë po i digjej zëmër e varfër Gjonit. Në Evropë kish dërguar njerëz e ndihmë u kërkonte, po s'e kishin dëgjuar se njeri s'doj të luftonte. U tha, Të bëhemi shokë e ta përzëmë Turqinë, kemi armik në mbi kokë, po të bëjmë miqësinë. Evropë e shkretë atëherë ishte për djall e për lumë, pritte Ruson e Volter ta zgjuanin nga ai gjumë. Kokën në trajstë ta vënë disa njerëz të vërtetë pa ta bëjnë si e bënë të lulëzuar për jetë. E kish mbuluar fezia njeriu s'e doj njerinë, mbretëronte e padija, nuk ishte si taninë. Shqiptarët të punojnë, gjithë ata kombe të shuar, përpiqen që t'i zgjojnë nga ai gjumë i mallkuar. Gjoni gjorë u mundua po ndihmë s'gjet dot gjëkundi, sa u plak u dobëtua, pa ra e vdiq më së fundi. Murati posa dëgjojti që mbet pa mbret Shqipëria, gjithë ç'kish thënë i harrojti dhe dolli nga njerëzia. Fjalën s'e mbajti Murati, me të pabesë punojti, dorën me vrap e zgjati, Shqipërinë e shkretojti. Vëllezërit e Skënderbeut që ishin Adrianopojë, larg shtëpisë e mëmëdheut s'i lanë të hapnin gojë. Po të tërë me vrap i zunë, me një tmerr të keq i mblodh, pa në burg të thellë i vunë, edhe hekurat u hodh. Pastaj dërgoi Xhybelinë, që e kish të madh e të parë, për të marrë Shqipërinë me 20,000 ushtëtarë. Shqipëtarët pisk e panë, Se kish djem si të Murati, nga ajo frikë nuk u ranë, mos i vriste dorëgjati. Hyri armiku në Krujë edhe zuri Shqipërinë, vendi gjithë u bë rrëmujë, njeriu harroi njerinë. Ish thënë vallë nga Zoti kjo punë e mallkuar, mot i zi, mot i verbuar, O po po, Zot i vërtetë, që ke ligë mirësinë, qysh mundet ta shohsh në jetë ndër robëri Shqipërinë? Mbretëresha që pa fatnë e gjithë ato hidhërime, u hoq vate zuri matnë me lot e me mallëngjime. Është keq njerith i mjerë kur ka qenë si desh vetë pastaj bie menjëherë e s'i mbetet gjë në jetë. Po shumë trima me besë pas mbretëreshës i ranë pa ngushëllim e pa shpresë edhe vetëm nuk e lanë. Katër nga vashat e tija mbreti vetë i kish martuar pa nxjerrë nga Shqipëria dhe më e vogla ish vluar. Mbretëreshë e gjorë rrojti sa arriti dhe atëzë, me një trim burrë e martojti që ish e bukur si thëllëzë. Rroj se vërtet s'e harrojnë helmin e zi kurrë gratë, po bashkë me atë rrojnë të pandarë ditë e natë. Helmin në zëmër e pshehin edhe më të përdëllehen, armiknë mik e pandehin, Oh të gjorat të çgënjehen. E burrat nuk e qasin, e njohën më mirë armiknë, pa po duan ta vrasin, andaj e gjejnë rreziknë. Mbretëresha i zhdrobitur ra në smundje e në lëngime, po si dritëz e venihtur natë e ditë ish në mejtime. Se la plëng e la shtëpinë edhe gjithë ç'kish në jetë, humbi djemtë e mbretërinë, mbet e varfëra e shkretë. Pa u tret e u kullua dhe zëmrën e përzhëlliti, u dogj e u përvëlua, synë e bukur e veniti. Që kur u nda, më s'qe thënë, t'i shihte me sy në jetë, më nuk ua dëgjoi zënë, po mbet kërcurez e shkretë. Ditë e bardhë ju bë natë, natë e tmerruar e sterrë, u bë një plagëz e thatë, e jeta ju bë skëterrë. Mejtonte djemtë edhe qante, i dridhej buza së mjerës, lotët e saj s'mundet t'i mbante, ishin si breshër i verës. Ah, o jetë, e shkreta jetë, që s'qëndron më një po ndrohesh, je e rreme, s'je e vërtetë, vetë e vete pa ndryshohesh. E mëson njeriun e mjerë të heqnjë e të duronjë, të ngrihet e të bjerë dhe të parat t'i harronjë. Dimri kish shëmtuar faqen e dheut që ish tharë, moti që ishte egërsuar kish fishkur lulet e barë. Shpeshtë ishin të qetë, as lëvrinin as këndonin, kishin zënë foletë, dridheshin edhe rënkonin. E retë e zeza sterë, e retë sterë të zeza dhenë e kishin mbuluar, që ish e bardhë posi vesa në mes tyre qëndruar. Gjë e gjallë s'pepërinte, jeta gjithë ishte shuar, ish thëllimë e frynte e binte, bota ishte e shkretuar. E bukura ishte kthyer, e kishte zënë vërinë, edhe prapë e kish gënjyer të bukurin ditëzinë. Dhe Afërdita në verë hipën sipër e zë mal, edhe e dërgon shtun e mjerë nëpër vëri me një fjalë. Në dimër e në dëborë vetë vetë e zë verinë, aherë shtunit të gjorë i jep mal e arratinë. Ai e kërkon ta gjenjë. Pa shëndin e shpreh ta pjeknjë, e ajo rreh ta gënjenjë zëmrën vështon t'i ndjeknë. Andaj kurrë s'e ka pjekur si ai që kërkon fatnë, e ndjek po nuk e ka gjetur këmbë djall e sy lugatnë. Afërdita zu vërinë dimri e pushtoi dhenë, shtuni mori malësinë dhe qielli lëshoi renë. Syri më s'të shihte qiell, yll a hënë nuk shihej, as ditë as dritë as diell, ishte natë e dita s'gdhihej. Kur mund errësira dritën dhe nata si qen i qetë, e kafshon edhe e ha ditën, ç'të mirë të shohsh ndë jetë? Udhë e dyer ishin zënë, e drurët kishin ngrirë, një e zi keq, një zi e keqe kish rënë, gjithë botën e kish mpirë. Jeta ishte në pushime, edhe dukej e tmerruar, kullonin hidhërime, vdekja gjithë i kish mbuluar. Qielli me perëndinë hedhur cipëzën e zisë, po qante për Shqipërinë që humbni vahnë e lirisë. Humbi vahnë e lirisë. Një natë të tmerruar që ia kish thurur dëbora, mbretëreshë e dëshiruar ishte keq për vdekje gjora. Kish kënduar gjeli parë, po këndonte gjeli dytë, buzë e shkretë ish tharë, po kur hapi të dy sytë, djemtë tha dhe psherëtiti, Dhe rreth e rrotull shikojti, sytë përpjetë i ngriti, pa e la jetën e shojti. Eh, po përse Perëndia, mbretëreshës i dha vallë, kaq shumë të këqija i pati shkruar në ballë? Mëngjesi e gjeti të vdekur, posi një thëngjill të shuar, ftohur e bërë si hekur, Edhe tretur, e kulluar. Dukej brenga që kish hequr në buzët të përzhëlitur, dhëmbje zëmrës i kish mbetur mbi sytë që ishte venitur. Jeta kërkon ta mundonjë, po vdekja s'e lë njerinë, pa po i vjen ta shpëtonjë dhe s'ia dinë mirësinë. Më nesrët hapnë dëborën edhe mihnë dhenë e shkretë e vunë në zvarrë të gjorën e mbaroi të zezën jetë. Vashat mbenë pa mëmë edhe pa vëlla e pa atë, u erdh gjëmë përmi gjëmë, ditë e tyre u bë natë. O Adrianopojë e shkretë, që ishe froni i ligësisë, një emër të keq për jetë ke marrë ndaj njerëzisë. Se ty së pari të zunë, njerëzit e mallëkuar, gjithë të ligat i prunë, t'i hodhë në kraharuar. Si mjerë ata që i zinin, kurrë s'kishin shpëtime, ndër thonj të tyre i vinin, e më s'linin në kursime. Skëterrë e jetës ish burgu, se kishte shumë mundime, dhe ai që hynte murgu bij në helm e ndë hidhirime. Ish në të errët natë e ditë, gjë s'shinte e gjë s'dëgjonte. Nuk shihte kurrë dritë, jetën të zezë shkonte. Ishin ca të mallkuar, vinin rrotull në errësirë, të egër e të tmerruar, mundonjës e të pështirë, këmbët zbathur, kërsinj thatë e shumë të shëmtuar, lakuriq e mjekërgjatë, pa zëmrën në kraharuar. Gjithë gërxhe koketyre, nga rreckat e nga lëveret, e me fytyrë prej mënxyre u vinin rreth të mjerët. Kishin nëpër breza thika dhe ndër supa kordha vartur, t'i shihnje të merrte frika, ndjenje në zëmrë të mardhur. Në emëri të Perëndisë, në atë vend të mallkuar, i faleshin djallëzisë duke larë këmbë e duar. Muret e burgut të errët, Gjak edhe helm kullonin, mjerë kush hyn në skëterrët, egërsirat e mundonin. Atje brënda gjente djall dhe mundime të këqija, më nuk delte i gjallë, atje mbretëronte zia. Ca për jetë i mundonin, i vrisnin ca të tjerë, i mbytnin a i helmonin, a i thernin në Siber. Princërit e Shqipërisë, vëllezërit e Skënderbeut, që ishin peng ndaj Turqisë edhe shpresë e mëmëdheut, ata më shumë i munduan në burgut që kishin vënë, se fron e të etë e kërkuan pas fjalës që qe dhënë. Një natë të tre i zunë, një e mbynë e një e helmuan, më të madh poshtë e vunë, e prenë edhe e coptuan. Me të pabesë e pati, e gjet më Perëndinë, ku kish besë e fe Murati, që shtu në lakt Shqipërinë? E përmbysi Shqipërinë dhe shtëpinë e mbretërisë, edhe pruri ligësinë e djallëzinë e Azisë. Të parët si Lina Kari, që kishin më Skënderbenë, thoshin, erdhi shqipëtari e na vuri në dorë mbrenë. Të gjithë na la pas soje e dolli vetë në ballë, neve njeri s'na zë ngoje, sa të jetë ai gjallë. Zunë të bindnin në mbrenë, si cili do tjatër fjalë i thoshte për Skënderbenë, edhe këlliste një halë. Me fuqi të dhelpërisë donin ta humbnin për jetë, pas mënyrës së Turqisë, që të ha si qen i qetë. I thoshin Skënderbeu është i njeri i pabesë, Zotn e madh tënë e gënjeu dhe e shtu me lajka në shpresë. Mos pandeh kurrë e mos thuaj se për ne nuk përpiqet. Një njeri që është i huaj është armik po si mik hiqet. Edhe sot, këtë ditë, s'i pëlqen njerëzit tanë, e mban gjithnjë të tijtë, shqipëtarët ka pranë. Mban rrobën e Shqipërisë, është shqipëtar i tërë, s'është miku i Turqisë, këmbën e të etë rreh të zërë. Nuk e do kombin tënd, punët tona s'i pëlqejnë, një tjatër udhë ka zënë, si na thonë e na rrëfejnë. Sa ka trima e të parë që i ka me nder e shokë, janë gjithë shqiptarë, që i mban për vdekje për kokë. E mori gjithë Sirinë, dhe bota sikundër thonë, kërkon ta bënjë të tijnë, dhe ta ngrenjë atje fron. Pandaj përpiqet e vuan, ka synë te mbretëria, ushtëtarët shumë e duan, s'dalin nga fjalë e tija. Froni yt nuk është mirë, sa të jetë ai gjallë, po ki për neve mëshirë, se pastaj më t'i kesh mall. Këto fjalë vend i bënë Muratit dhe po mentohej. Ethet nisnë ta zënë, fytyra zu t'i ndryshojë. Thosh, mos marr Arabinë e mos vinj e marr fron e të zërë Shqipërinë e ma bën sikundër thonë. Doj ta vriste po s'guxonte se ushtarët e donin, kish frikë mos e pësonte, ngriheshin e ia kërkonin. Pastaj tha me mend të tija, Tani për pak ta lëmë, po së shpejti nga Siria me një mënyrë ta ngrëmë. Ti shkruanj shumë u mundove, më paç urat më të atë më atë anë. Azinë tani e shtrove, dua të jesh këtu pranë. Të vinj se mund të na ngjanjë ndonjë luftë më këtë anë, vendin aty le ta mbanjë një nga të parët që janë. Ta sjell këtu e të mbesë ca kohë në Adrianopojë, ta mbanj me fjalë e me shpresë edhe ta lë ndë nevojë, sa të humbasë fuqinë, ushtarët të ftohen, ta harronjnë dashurinë për të më të mos mejtohen. Pastaj moti do ta shtjerë edhe atë ndër duart tona, siç thuri shumë të tjerë se sot dita është e jona. Skënderbeu do e vuan sa të jetë gjallë Murati, të tjerët ç'gjë fituan ç'mundi të bënte i ati? Në mos ndihtë Perëndia këtu janë dhelpërit, rroftë e qoftë pabesia dhe djalli e djallëzitë. Kështu tha dhe karta u shkrua, kartë shpënësin e nxori dhe ai më s'u mënua, udhën e Sirisë mori. Dielli posa kish dalë, edhe dritë e tij kish rënë, kishte ndrituarë mal, hijeja rrëzat kish zënë, e kish zbukuruar vera, vendin me lule të arta, fushat e ndera të tjera ishin bërë të zjarrta. Trimi i madh dolli nga tënda, thëllëzat po dëgjonte, zënë e tyre ia kish ënda dhe mëngjesë shumë e donte. Po vinte rreth duke shkelur përmbi lulet me vesë, që posa ishin çelur si zëmra kur ka shpresë. Ushtarët kishin dalë, nëpër sheshe po shënditin, shikonin fushën e mal, sytë e zëmrat zbavitnin. Bujqit të gjithë lëronin, e tërë bota lëvrinte, njerëzitë Po punonin, asnjëri pa punë s'rrinte. Lumenjtë me vrap nxitonin, e dheu po lulëzonte, shpesët të gjithë këndonin, trimi po shihte e dëgjonte. Pasi shkoi një copë ditë, mblodhi gjithë parësinë, pa gjyqet e gjithësinë, gjithësitë që duheshin për Sirinë. Dita kishte marrë vrapnë, gjëkundi nuk qëndronte, se nata kish hapur çapnë, e pasoje po nxitonte. U ngrys e po errësohej, bilbili zu e këndonte, Skënderbeu po mejtohej, edhe bilbilë dëgjonte. Shumë herë psherëtiti nga ajo zëmër e gjerë, bzhe breshërimë lotsh i zbriti, po kur herdh sytë më derë, Pa tek po vinte Hasan, një plak me besë e i vjetrë, që e mbante gjithnjë pranë dhe e doj nga gjithë më teprë. Jak i tha Hasan, pa jak, se kam rënë në mejtime, shko rri të të tregonj pak nga ç'më thotë mendja ime. Më nuk e duronj dot mall, që kam për mëmë e për atë, dhe s'di a janë të gjallë, i kam ndër sy ditë e natë. Kam fort mall për Shqipërinë, për miq dhe për të njohur, e për gjithë njerëzinë i kam lotët të pashtrohur. Shumë kohë këtë herë shkoj pa marrë ndonjë kartë, zemrën e ndjej fort të mjerë, edhe nga malli të zjarrtë. Zëmrën dhëmja ma mbushi, me helm e me hidhërime, pa më digjetë si prushi, e kam plot me mallëngjime. Për motrat e për farët, për vëllezërit e të tjerë, dhe për gjithë shqipëtarët e për mëmëdhenë e mjerë, aq kam një mall të shumtë për Shqipëritë natë e ditë sa s'kam as pre e as gjumë, më gjeti si çilimit. Unë vuanj për Turqinë, po nuk më mbeti shpresë, më vjen keq për Shqipërinë, turqit i shoh të pabesë, ti e di si kam luftuar, gjithnjë për mbretërinë, e ç'punëra kam punuar, Po të mirën s'e dinë. Si desha unë Turqinë, ashtu dua dhe Murati, të më dojnë Shqipërinë e t'i bëjnë nder tim ati. Tek tha dhe një psherëtimë e zjarrtë i del Skënderbeut, që ishte një e madhe dëshmim për dhëmbje të mëmëdheut. Hasanit që e di ç'ish bërë, Ç'kish pësuar Shqipëria, këto fjalë si gjilpërë i shkuan në shpirt të tija. Dy tri herë psherëtiti edhe erdh u mallëngjye, më pastaj dorën ngriti edhe drejtpërdrejt ju kthye, pa i tha. Tungjat jeta i ke të tëra në dorë, në të ndritoftë e vërteta, kurrë s'mbetemi të gjorë. Këto pak fjalë thanë burri trim e i uruar, bashkë me çelë Hasan që e kish të besuar. Pastaj dolli Skënderbeu, po vi rrotull si dragua, fjalën atje e preu, parësia ju afrua. I përshëndoshi me radhë, buzën me gaz e vuri, të voglin e të e të madh, gjithë për dore i zuri. Të mukëtit po vinte, së qetazi nata delte, hapësirën e nxihte ndë erët lehtazi shkelte. Mishrat ndë hell u vunë, parësia po dëfrenin,. Trimat vallen e zunë, nëpër sheshe po kërcenin, ndejnë dhe hangër e pinë duke thënë fjalë shumë, një copë herë u zbavitnë, pa pastaj ranë në gjumë. Në zi ishte Shqipëria, e në të këqija shumë, e kish shkelur ligësia, ish në robëri për lumë. Këtë radhë erdhi vera, po zemrat i gjet të ftohta, nuk si herët e tjera, që ishin me gaz e të ngrohta. Më s'ish zonjë Shqipëria, shqipëtari s'ish i zoti, e kish zënë dobëtia, që kish prurë i shkreti moti. Naim Frashëri. Historia e Skënderbeut, kënga e katërt.